kafën të shoqëruar me cigaren e pandashme, pasi mbaroi monitorimet e datës 15 dhe 16 tetor. Kishte disa ditë që nuk ndihej mirë, por punën e vazhdonte me të njëjtin ritëm. Ishte i pari që shkonte në zyrë dhe i fundit që dilte prej aty. La porosit se çfarë donte për ditën tjetër. Mendonte se do të shkonte në spital për një vizitë thjesht, por nuk mundi të kthehej më në redaksi. Koço Devole u diagnostikua me COVID-19. Komunikonte gjithë kohës kur ishte në infektiv. Mjekët e inkurajonin, por ai theksonte që nuk ndihej mirë. Deri në momentin e fundit, këmbgulli të dilte nga spitali. Që nga skeçet e para, kinoprovat, ato telekomedit, radio-televizionit shqiptar, Emotej, Koço Devole do të mbahet mend për gjithë krijimtarinë e tij artistike dhe mbi të gjitha për të qeshurat që na ofroi kurdo herë. Për fat të keq, lufta me koronavirusin dhe pasojat e saj e bën që të ndaj nga jeta në moshën 75 vjeçare, por trashëgimia e tij do të jetë pasur. Atë trashëgimi do të kujtojmë sot së bashku nëpërmjet këtij programi. Pa tjetër me rolet e ti më të spikatura, por mbi gjitha me njerëzit më të dashur që i qëndruan gjithmonë pranë. Ditën që unë nisa nga New Yorku ishte dita që babi hyri në spital, kështu që nuk pata të mundësin që mendoja ose që dëshiroja bëja yzmet. Me gjitha të isha këtu, do me thëmë flisni në telefoni, pysja qëfar donte, qëfar kishte nevoj. Trupi reagoj mirë, po vazhdo të nga thoshin që ishte stable e tjera tjera. Dhe unë kisha një besim, më i kuaj ndje një akti, thash, baba im do bëhet mirë, dhe e besoj e këtë. Qa për jetimi kërkon më të jetona, ku ti ke njeri u me jafër, që ke të thash, mik familjar, mik bashkëpunëtor, çdo gjë mund të them, ishte pjesa ime e dytë ose isha unë pjesa e dytë e Koçës, në sakt më nuk mund, nuk na ndan njerëj. Unë kur pash zyrën bosh të Koçës dhe këtë kolektivi fiksit kishte vënë dhe një tufë me lule në zyrë, pas syzëve të tij diçka atje që kishte lënë cigaren për gjysmë atë se pinte duan, entendi? Unë ndjeva shumë keq. Nuk mjafton dhe kjo, por mbi 1000 telefonata dhe mesazhe nga njerëzit më ngushëllonin mua për Koçën. Ne nuk do të na mohoj aktori, po na goj njeriu i përditshëm. Do me të thonë autobus, unë me në makinë, me të pinim kafe, me të shkonim në hanim drekë, në darkë, shkëmbejmë mendime të gjitha. Jo vetëm të monturimet, po edhe me humorin. Blidheshin ku do të tregoj një ngjarje nga më të studishme. Ai çdo gjë e mbetë me humor, edhe vdekjet. Ky ishte i madhi Koço Devole. Koço ajon i dashur, artist i madh, aktor i madh. Miku i gjithëve nuk erdhi sot dot në punë. Edhe kafen e mëngjesit nuk e piu dot me ne. Smundja Koçës, dhe më thënë që ne dinim prej kohësh faktikisht, ishte prezente këne gati 3-4 vjetë. Dhe Koço fatmirësisht e kaloi gjithën këtë vetëm falë humorit që edhe i vetë po krijon të lindje me smundin. Dhe tek ne është, edhe sot që po flasim, është gati e pa besushme që nuk është me ne. Mjaftojnë fjalët për të thënë për Koçën. Realisht, sikur iku një pjesë e jona dhe fiksi tukaj bosh. Jepi, Koço. Ditën që e përcollëm, Koçën ka ngelur në kokë fjalia e Filipit. Të gjithë do na mungoj Koço, por mua më shumë. A i është i racës Tano Banushit, Roland Trebickës, Zyliha Milotit, Aleko Prodanit, që një pjesë e tyre kam vdekur në skenë. Aleko Prodani ka vdekur duke interpretuar në skenë. Po dhe Koçua humbi jetën duke punuar pranë televizionit. I madhi Pullum Kulla ka thënë një shprehje
kur ndodhi kjo gjëm. Aktor të nivelit si Kosha Devole lindi në vendin ton një herë në 100 vjet. Është shumë e vështirë që një aktor, një artist në një vend kaq kaotik dhe kaq pa sistem lira si Shqipëria të vdesë duke punuar. Me atë energjinë e pashtershme, i pashoq sikur se vetëm ai ishte në korrektësi. Dozat e tij të humorit e kanë identifikuar gjithmonë. Miqt kujtojnë estradën e ushtarit, por nuk ishin vetëm këto momente. Koçë Devole bëri të qeshin shumë njerëz edhe gjatë diktaturës, atëherë kur duhet ishe shumë i kujdesshëm me humorin. Por ky humor i tij, ky humor le të themi i guximshëm, shpeshherë i ka shkaktuar edhe probleme. Sot kam pirë jam bërë. Mirë, kur ke pirë, pse ri këtu, pse s'shkon në shtëpi? Atë dua të bëj. Mirë, po nuk më kujtohesh si më tha gruaja. Pi një gotë dhe hajde në ora 12, apo pi 12 gota dhe hajde në ora 1. Ka pasur shumë përplasje në jetën e tij artistike, Koçko. Që në rininë e tij, që kurse ishte në hapat e para të humorit, që kurse ishte aktor dhe regjisor në stradën e ushtrisë, që atje filluan përplasjet për mënyrën se si ai e trajtonte humorin në ato kohra, kur humori ishte, po themi, nërthojza i rrezikshëm për pushtetarët. Dhe kjo vinte sepse ai ishte i vërtet, ishte rebel në artin e tij. Takimin e parë me Koçë Devole, unë me afrimi e kemi patur, sepse thash Koçë kaloi dhe moderator, kur është bërë koncerti i parë në palatin e sportit që bëheshin shfaqjet e mëdha masive. Atëherë ishim të dy unë dhe afrimi dhe me thënë të vërtetën, atë ishim mbledhur aktor ndër më të mëdhenjtë e vendit këtë zë tash me radhë, që nga Fadil Hasa, Zev Deda, Sënder Salaku, që ka qenë gjigandër të mëdhenjtë dhe me thënë të vërtetën, i Koço ka bërë një prezantim shumë spektakolar për mua dhe afrimin. Në një periud kur Shqipëria s'kishte më kritikë arti, kur Shqipëria s'kishte më institucione arti pas viteve 90, kur Shqipëria s'kishte më humbi imazhin dhe si tush traditën e institucioneve të kohës së komunizmit, artisti Koço Devole vendosën standardet e reja. Dhe standard pastaj ishte arti i tyre. Nga dalë! E kapi për veli! Një minutë, shoqe, po ma, ma, i gjithë, ma, i gjithë duar, ja, po i gjithë duar, pasaj, ja. Pasta një shtën, kërë akoma më shumë. O, po, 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 Unë e kam njohur shumë shpejt, kur them e kam njohur shumë shpejt, që kur ishte ushtar në estradën e ushtarit, me Sejfulla Miftarin, me Zef Dedën, e me shumë tjerë. Ishte një njeri mrekullueshëm, djalë i ri atëherë, të vërtetë i dashur, i pakursyeshëm, i lëvizshëm në mënyrë të jashtëzakonshme për me grumëllu me holumtu humor. Atëherë u njoftën edhe më shumë nëpërmjet të stars ushtarit, të cilën unë shkova si aktor ushtar, edhe ai ishte edhe aktor, edhe regjisor, edhe skenograf, edhe shkrimtar i humorit. Që në fillimet e veta Koço, kur filloi në estradën e ushtarit, ai kishte një eksperiencë, sepse kishte një eksperiencë që nga grupet amatore që ai përfaqësonte kombinatin. Dhe me grupet amatore ai vazhdimisht ngjitej në skenë dhe me humorin e tij kënaqte spektatorët. Aq më tepër pastaj kur shkoi në estradën ushtarit që mori edhe një formë profesioniste. Ujin e zi kemi nxjerr duke u puthur, ama të puthur që kemi bërë popull. Kur u martuam edhe në shtëpi kemi pasur raste që jemi puthur, ama në zyrë asnjëherë. E di që do më pyesësh se sa e donin njerëzit Koçën. Koço ishte njeri shumë i dashur. Rrugës do ta ndalonin shumë veta. Mund të ndalim një fotografi Koço ose njeri me fëmijën e tij. Dal me fëmijën ta mbash në mande Koço, po dhe mërzitej, bezisej. Thoshe ma man më çmendën. Po lëro Koço kanë qef. Vinim te shtëpia ime në fshat kur ishim prindërit gjallë.
Babai im kishte fest kur vinte Koço de Volja, jo kur vija unë. Babai im në fshat. Kishte bënde fest, thefte pullën, qa kishte këtu edhe që. Edhe gjithë fshati ishte në fest. Gjithë fshati im, kur vinte Koço në klub, të gjithë afronin, jo një një verë, tjeti një rakisi që kishin atje, për Koçon. E mbaj mend edhe në New York, kur e prita në aeroport. Ishte afërmeshë edhe një djalë tjetër, dhe i priste babain e vet, dhe aeroplani u vonua, edhe normal, le dëgjuan duke folur shqip, edhe fillon muhabet, kë po pre ti, thaj, unë po pres babain, ti kë po pretash, edhe unë po pres babain, e duke bërë, në atë kohë del babi, edhe kur tha, kur për shikon, edhe unë kam bi me dorë, thesh, bushi i këtej, shuetrisja gjithmonë, bushi. Tha, o, tha, baba jo dhe që ishte atje, do me thënë me vite New York e njofti, pse s'më the, thaj, që baba jo të shko që dhe vole. Trastar, ju kanë i lyër duart me gjak! Po t'i gjofë edhe juve kur t'meni pushtetën do t'i lyër duart me gjak, edhe do vendosni diktaturën më të ekrën e në gjithë dhe vëpën lindore. Edhe ju dhe ishi juve, ai... Shoku shpati? Eh? Shoku shpati? A shu i thonë ju? Wow! Mos e zërë në goj shoku shpati! Mos e zërë në goj shoku shpati, se ti që do bëjmë jo! Po e ti ti mori se qka do nëjë? Se në nëheqen e ti! Ne do t'kalojmë nga Vitoria në Vitorie! Le t'jemi në një moment që ja kujtojmë në Koçon në përmjet asaj që a i dintet prodhonde dhe bëndem bukën në përmjet tjeshuras. Në përmjet të revisës Sosteni patëm një ftest në Gjermani, në Frankfurt. Kur vajtë ma tjesh, kuam të kënjë miku jonë Arben Ruka, ish gazetari Rëdës, a i jeton dhe në Marburg. Edhe ne menduam që do ishte në një hotel në një, thaj, shkota, në apriti në shtëpin e vetë, tha, këtu në katin larta të godinës, është kopshti fëmijëve, dhe aty kemi reguar me këta administratorin e kësaj që ju të flini të kopshti fëmijëve. Fjetëm në kushet me dyshek në ato të shtrirën, së tha Filipi që ne jemi në hotel me pesyje. Dhe nashtuan një darka ta dhe po bënin një, ajo e shoqa një bërdzol me një krem sipër, po ishte spices, në djegës. E i thot, Koço, mua më pëlqen, tha, më e shijonte. Në mëngjes, dhe juam një neve, po se tani gjermanisht nuk di me kërë, hajnë zvojnë, hajnë zvojnë, hajnë zvojnë, hajnë zvojnë, kishtë ardhur aji kujtesari i godinës edhe kishtë gjetur Koçon të banja, kishtë jenë të banja dhe kishtë kishtë dalë, a ishte banjë fëmijësh. Jo, o, gjerman, a të thash unë është vëllat të ikë që nga Shqipëria me 28 në ndorë, apo të thash? Ja, prafe 20, po me 28 o metro e thash unë, vje shkejt, nuk ka metro të brusit të me nga Shqipëri. Po në brusit ku Kush është partizani nga juve? Po, unë është unë, po, unë është, po, unë është, unë. Koço de Volja kishte një talent të veçantë për karikaturën, pavarësisht se profesionet e tij të mëvonshme dhe kompleksiteti i tij si personazh artistik e bën që në një farë mënyrë të mos e vazhdonte dhe njerëzit të mos e njohin më së shumti si karikaturist, megjithëse ai ishte ndër 15 mirë, të paktën kështu e kanë cilësuar. Por karikatura do ta çonte atë drejt një rruge të gjatë miqësie, në krijimin e një dyshe të veçantë ashtu sikurse vetëm ata ishin. Filip Çakuli dhe Koço de Volja do të njiheshin me njëri tjetrin tek revista Osteni. Ishte viti 1976. Kam 45 vjetë që njof. Një jetë e gjatë të tërë. Kur kam vajtur si student në revista Osteni, dhe i ishte karikaturist në atë revist në të kohë, edhe shkruante, po si karikaturist ka qenë i veçantë dhe shumë i talentuar. Koço, kote fundit, e braktisi karikaturën. Ndoshta angazhimet e ti më të mëdha në televizion e bën që aji të linden me një anë karikaturën. Por në të vërtet, edhe pse nuk boton dhe karikaturë, arti karikaturës ata e ndimon të shumë në konceptimin e personajëve, në këndvështrimin e një fenomeni, në këndvështrimin e një subjektit të saktuar. Kishte nur edhe në karikaturë, edhe në skenë, edhe skenaret e Koços që ishin të shkërtyra. Magazina e ti e pa fund me personaje, me vepra humoristike, me filma të shkurtër, me skeqe, me parodi, me pantomima, me karikatura janë një hambari pa fund për një artist që duhet ta kujtojmë dhe ta nderojmë me respekt.
Koço, në qovë se do merte një detaj, sa do të vogër do të bënde material, me pati dhe do të bënde material. Dhe në atë kohë kemi bërë materialet bukra humoristike të shkruetur nga pena e Koços. Do t'i quaj që ishte dhe mjeshtër i humorit politik. Për humorin politik ishte ne kemi në Telebingo Kombëtare që ishte atyre kemi kryuar një dyshe trupi Leku, Tepe Leku dhe Dyfeku. Ajo gjë të po sikur e të dalë, dhe më thënë, drejtori. Kam 10 pasaporta, i ndaj për nga 3, bën 3 milion. 3 milion, me nga 3 fishtje, shfitimi bën 9 milion. Një minutë. Nuk falion, unë isha tek ministri. Jo. Tek Gjaferi, interesat janë më të lata. Edhe më pas do të vinë telekomedit aq të famshme si Valixha e Zezë, Të gjallë apo të vdekur, Pushime në Rom, sidomos. Te kjo e fundit, protagonistët kujtojnë që ndonjëherë karabinierët ishin prezent kur shihnin që personazhet hynin dhe dilin nga dritarja, ashtu sikur se ishin edhe në rolin e tyre. Me të gjitha këto elemente të veçantë, Koço dhe Voli do të mbahet mend, edhe do të kujtohet për detaje të pafundme të cilat u përthyen dhe në jetën e tij, sepse edhe vetë jeta e tij ngjan një aventurë. Bella! Ku që zua Belar? Ku që zua Belar? Ore, fevrë së bukur, italianët i thonë Belar. Mjarë, e mjarë se vërë, u të shkrive o së mërthirë, mjarë. Jo Belar, ku e gjedhe, Belar. E do të jeri unë, e do të artisin, ishte apasionuma, zdo artisti në Shqipni, për mu, për Cekën, për ton kolekt të ti ishte tepër i dashur. Edhe në partner, kur interpretoshin, do të rritë gangu, kishte emocion kur pashite me mu, me Tanën, me Skenderin, me Vasilashin, me gjithë të artista. I takon një shkollë të humorit që është shkolla e Chaplinit. Në kuptimin e interpretimit real, nëse rikujtoni filmat e Charlie Chaplinit, ai asnjëherë nuk u mundua të na bënte të qeshnim me zor, me karagjozlliqe, me banalitete, me vulgaritete. Ai ishte një karakter. I galer mos i kput gjithë thash. Ik do vazhdo të rraf. Hajt. Po ik më stres po them, mos kput më gjithë po them. Hajde këtu. Kputi gjithë prap. Koço ishte një çarpin i vërtet, thosh bukur agron llakaj. Ai ishte njeriu më fistik. Ishte njeriu ekselent, njeriu me papion. Për mua, Koço ishte Charles Chaplini i Shqipërisë. Ne kemi marrë pak zimin dhe emrin e madh parodisë e Vlorës, sepse Koço në prezentonte qunat e Vlorës, parodisat e Vlorës, jo me emra, dhe kështu që ne në një farë mënyre kemi në ka pakzuar Koço. Ka shumë rolle, ka lojtë sirun të kë epoka e dikushme, dhe ka lojtë komandantin e përgjithshëm të ushtrisë që bani i vjes i luftim edhe më ndaj pajtohen me Gjerman. Ishte një moment shumë i vështirë, moment i kalimit të sistemeve nga një sistem në tjetrin, dhe kështu që nuk ishte kollaj të shkruaj një komedi të tërë, një film të tërë, të realizoj një film komedi për sistemin e atërshëm, aq më tepër për diktatorin. Një qeni mirë gjahu kushton sa për të mbajtur 30 punon një sine, partiz dhe qeveris, i leverdis më shumë, të mbaj 30 qenër si ne, se sa një qenë gjahu. Njeri ju një ri, pas ta qeni, ka thë një madhë. Qërbeni, më jenë në leta, më jam, mërë, do të mbaj qëndrin partijë, qërë këta qenë, më njojnë, apës më njojnë mua, mërë. Ashtë një fatje madhë për mua që do të tunë dy bekun sënë dhe për dhe e qenë. Nga fje? Udrani. Pa tunë dhe njërë nga fje. Po. Allash.
Sinafia nuk ka tund asnjë në fshatin tonë, o shokuzivo. Ishte njëri që nuk toleronte detajet, nuk toleronte banalitetin në punën e tij dhe mbi të gjitha nuk toleronte mediokritetin. Nuk kam parë ndonjë armik të mediokritetit më të madh se sa Koço De Volen këto 30 vjet. Mendoj me kem pyetë për miksim me Koçën. Mendoj sikur emri im të harohet. 10 librat që kam bërë të mos kujtohen. Puna që kam bërë si gazetar 42 vjet, hajde të mos i mbaj më njëri. Por sikur të më mbajnë vetë mend dhe të mos marrojnë, duke qenë pranë Koçës, duke ndihmuar Koçën dhe si bashkëpunëtor i Koçës, për mua është gjë e madhe. Le të i mbetet në biografinë time kjo gjë dhe do jem shumë i kënaqur. Dhe ashtu sikur se thash, aventura do ta përndiqnim përgjatë jetës së tij, të gjithë kujtojmë një detaj, një incident që Koço De Volen u përfshi dhe ai u arrestua në fakt nga karabinierët për të bërë edhe një periudhë dënimi dhe më pas u shpall i pafajshëm përfundimisht nga gjykata e Italisë. Të tjera aventura do të pasonin, por më herët se sa kaq ai do të provonte fatin e tij jashtë Shqipërisë. O po mirë një këngë sore fori. Kujtë kënë këtë jamarin? Asaj, cilë? O, zumë. Zumë. Se shkër zumë? Ashtë ajo, o vemi, o zvemi. Ha! O vemi, o zvemi, në mes të Romës, o vemi. O, fori. Ha? Ke frikë ti, po frikë? Ha? Frikë, ke? Une? Jo, pëse të kemë frikë, une? Pse t'ke fri, pse t'i ke fri kje? Une? E. Qine? Mua s'ma pësuritor. Kur i ndodhi një incident në Itali i Koçës punë droge, Sali Berisha më thirë në parlament dhe më tha që intereso për Koçën, bëj qatë të jetë që mund të bëgjë që t'i e kënë. Të lutëm, thanë, kam dhe një avokat të njohur që kemi pasur, t'a vëmë dispozicion të Koçës e këshu. Fatmi me diu, Agron Duka në të kohë, tha, sa lekë duen, që është... Do më dhe, nuk them këshu privatisht, po shtetërisht. Edhe Meta ka qenë ministri jashtëm në të kohë, edhe i thash, duhet një shkres, kam i se që Koço ka qenë figure, duhet atyre në të... Më tha, bëje si të duasht, ajtë ta firmosin. Do më dhe, në kuptimin që të gjithë ishin dashamirës të Koçës. Po më erdi keqë, në varimin e ti, ose varimin e Koçës, mund ta kishte organizuar Ministria Kulturës. Dua të përshëndes dhe policinë e Tiranës në rast të kontrollit Gojë, kërkuam bashkë me Agron Llakën, ta shoqërojmë minimum me dy motora policie dhe me një makinë policie. Në kohën që do ikim këtu në Gjermani, ne kishim siguruar një 4 bileta. Kishim siguruar një 4 bileta për të shkuar dhe Filipi thotë që Koço dhe Agroni ju do të shkoni tek se kanë folur me ministrin e financave atëherë Alben Malaj që do na japin 2000 dollara, 3000 dollara që ti kemi në një parë xhepi. Ashtu si që vishej Koço që nuk e imagjinoj ndryshe përveç me kostume me kollare. Spic. Edhe shkuam tek Ministria e Financave, sa shkuam atje. Na thotë sekretari poshtë që nuk është shefi, thotë se i ka vdekur babai. U kthyem të dëshpëruar ne se ikën 3000 dollar, edhe u kthyem te Filipi, tham që i tha Koço i ka vdekur babai aty, tha Ben Malek nuk bën. Intereson një herë në telefon atë ku ka shtëpinë babai, ku ka patur. Jetonte me vllain i madh, tha në Allias. Thotë mua gron makina. Ul Filipi, ul Koço, ula un. Filipi u ngrit edhe vajti ulur ball. Më thotë Koço mbau se ai nuk ul kot për ball. Dash mos i do bëjmë tash bëjmë shumë muhabet bashkë. S'kam si ta. Edhe u dëgjua Zeli Filipit. I tha vëllait apo më marrë. O troni vetë nga ato që përdoren. Vuajti. Jo tha. Këto 2-3 ditë të fundit i pati të leta, tha iku i paqta, iku i qetë. Ishte tha Filipi e kishte mendjen memorien tha gjithë ato po tha. Mor po kur them ta deri në detajin e fundit. Po çfarë tha për fjalë të fundit? A nuk e më mos tha gjitha për punë Gjermanie,
Mos përmendi Gjermanin, tha, për zonë. A i e mbaroj këta, mua më doli një hëp, kështu me. Zbrita nga për shkallë, nga më rëgomarë. Koqo ku shkon, pas me doli Koqo, më tha, mua është i papërgjeshëm, nuk bëhet fjalë fare. A i asë e lëvizi fare aty si qishte, doli a i, a bëna e ta, faleminderit që erë, ta, po, mos kryoni nga këto kështu, ta, do, nesë do vizarfi në zyrë. Atë rëndësi kishte shumë puna, si pa tjetër familja, këto gatimet i donë të gjithmonë këshu, si shte ti perfekte, nësë mungon të asgjë. Që ti mungon të, i mungon të Shqipëria, i mungon i miqë, ti mungon të puna që i bënd të këto. Qishë qikë? Kur provoj i fillimisht largoj nga Shqipëria, Koqo Devollo shkoj në Athinë, aty kishe djalin e vetë, më pas në Shtetet Bashkuarat Amerikës për t'ju bashkuar vajzës. Por, profesionalisht nuk i gjeti asnjëherë veten jashtë Shqipërisë. Aty mungonte pafund Tirana. Nuk kishte si puna që ai bënte këtu, apo miqtë me të cilën kalonte kohën. Për këtë arsye edhe njëherë kumbari i rikthimit të tij në Shqipëri do të bëhej miku i tij, Filip Çakuli, i cili shkoi e vizitoi aty dhe e ftoi për çdo pjesë e familjes së madhe të Top Channel. Fillimisht nëpërmjet portokallis e më pas me fix fare. Iku në Amerikë, hallet të tia, çoj familjen e probleme të tjera. Unë vajta në Amerikë dhe vajta në shtëpinë e tij. Ai ka vajzën atje, edhe në janë shtëpi të tyre, i thash Koqo çfarë bën këtu? Si i vdekur Koqo atje? Do të thënë asgjë s'bën, rindi atje në shtëpi, dilte përgja për peshkim me dhëndrin, i thash, pëse s'vjen në Shqipëri, Koqo? Ku, do vishë të punosh me mua, i thash. Top Channel. Dakor, tha, unë ku ta gjeje. I ga unë i s'Koqo në Shqipëri. Tani, ishte momenti që tani, ishte gjallë tani. Dhe i them, shef, si ku ta marim Koqon, ku të Top Channel-i, Koqo Devollo, në thaj, me njerë, ku është? Eshtë në Amerikë, shu të është. Me njerë të vi Koqo. I jemi rritur me Koqon, këtë vejel, dhe dua ta kem Koqon këtu. Shumë mirë ke bërë, ke vajtë me... Në me tani ishte entusiast për ta marë Koqon në Top Channel. Po fityra të reja në fiksfare, në regullë. Neve fytyrat e reja, po në politikë, po në parlament. Ajo atje. Atje janë të gjitha fytyrat të djegura dhe të pjekura, po që teleshikuesi ju i nderuar kur voton nuk i ndron, nuk kërkon. Pastaj u ritakuam sërish bashkë në Portokallit në 2005-ën. Çorrën e çorrën. Çere shurrëmi drejt mo. Çere mi tongër të mordje pa i zot ku i gjek këto llafe. Pa çurrën me gjelin e dretit, jo shurrëmi të hangër të mordje ty me po. Se më shumë i thoni për se llafe mbrapa shkini ju me tongër të drejt jeni ti. Ja, ja, të hangër të mordje. Ne kemi krijuar një dyshe fantastike, dy plakat Anea dhe Aisha, mom Aisha. Ishte me të vërtet një dyshe brillante që kam shijuar jashtëzakonisht dhe shikoja edhe tek publiku në sallë dhe telespektatori që kur dini dy plakat ma gjepseshin ovacionet, dordokitjet, entuziazmi, arrinte, si të tuash, që duke si ku ishte maja e shfaqjes. Qa zoni kënë bazeja? Ke kënduar ti? Pazimi! U si mos maqë! Mas më shqipë të një që më bo zoni si zhavorë, pa përpare? Ke kënduar e? Qa të kënduar e? Ku kënduar e jeme kjuqe? A ti jemi ke zogu zi e diti? O mi qeki? Fëqia tjetër e Koqës është varfëria. është nga pasurit e ti të mëdha. Fakti që një aktor e shpërfyllë varfërinë, se që ka shpërfyllur Koqëva, do të thotë që nuk bën pjesë të aktorët që përmes artit bëjnë vila, po është aktori përmes shqitjes së shpisë bën artë. Mjeshtria e Koqës të fiksi, për të futur në për filma, për të futur në parlament, për të me djegje, si që bënda i, unë nuk e di të bëj dikush sot, tjetër. Nuk di, s'kam parë. Vetëm ai mund t'i bënda këto.
që njëri nga këta do iki për lash, për lush, për lesh, dihet, po, se cili akoma nuk dihet. Problemi me Iman ishte kur Gjiron dhe Koço jashtë, ishte sikleti i gjithë trupës së Fiksit. Ke merreshin për pjesës ndimëse të Fiksit. Ai donde ta zëm kapelën e Ismail Kemalit, se do bënde Ismailin që vinde në 100 vjetorin e pavarësisë. Ja gjetën këta një kapelë, ose është kapelë e Ismail Kemalit. Po një lloj, jo, nuk është duhet. S'kishin ç'bën, donë atë të karakteristikën, gjetën një të bardhë, e lyen, dhe po ta shikosh akoma atë me vëmendje, ka kështu e lyen me të zezë, një qelesh të bardhë, dhe atë i dhamë. Prap ishte për kërë, e donë të kostumit në perfekcion, i donë të gjitha në perfekcion. Do më thënë, kur Gjiron dhe Koço, po të them, ishte, gjithë fiksi ishte në alarmë. Mire, thot kënga bitë e mi, unë po ja fus kot fardë, ama pas 100 vjetësh, a da burra që do t'i vinë në Shqipërisë, jo siguroj që nuk do t'ja fusin kotë. Gjithkush mund të kujtoj atë pjesën e Kocës kur futet tek Ismail Kemali, tek rëllë filmit, kur shko në Vlorë që nuk gjindot flamurën e vetë, kush ishte gjindë flamurën e PD-s, PS-s, LSI-s, BE-s, Amerikës, dhe ku i vazhdimisht kërkon e flamurën e vetë atje. Ti doni e ti respektoni sa më shumë, ama flamurin e Shqipërisë, flamurin e Skënderbeut, atë flamur që u ngrit në Vlorë ta doni më shumë, mbajeni lartë në jetë të jetëve sa të rojë Shqipëria. Nga këto që mish apo familjarët thamë për Koçën e Volën, kishte shumë rrëfime të pastrat, të ndjera, të sinqerta, të thella, sepse sigurisht ata e kishin pranë vetes edhe ishin të parët që më shumë se kushdo e vuajtën humbjen e tij. Por një pyetje ka qenë e njëjtë për të gjithë. Çfarë do t'i thonin ata Koçës në rast se ai do t'i dëgjonte? Çfarë mund t'i them un babait tim në rast se më dëgjonte? Mirënjohje, mirënjohje dhe vetëm mirënjohje për gjithçka që ka bërë. Vërtet më duket sikur do vi, për shkak të do hy nga dera aty duke i qeshur tani. Siç e kam atë time, thotë, hajde, hajde se shaka ishte, po hëse si ishte e vërtet, do ishte një nga këto kamerat e fsheta që bënte ai. Edhe shpesh e them, është e vërtet apo është një shaka që bëri babi? Desha ti falenderoj për ekzistencën e ti, se na ka mësuar shumë. Jo vetëm ne, po kombin jon. Edhe kisha qef ti them I love you, si që i thashë gjithmonë. Unë jam rritur me gjyshin edhe gjitha gjërat që më kam mësuar ai edhe mënyra si kur gjithmonë më ka parë edhe kalozur me mua edhe ka qënë me kujdes për mua. Dheri tani, unë gjithmonë jam përgëdhelu shumë me atë dhe ai me mua edhe gjithmonë ka vën nevojat e tjerëve për parat veteve, po ishe i Zotit bënd të dhe gjërat e veta, gjithmonë. Gjërat e rënsishme, neve gjithmonë e kemi kuptuar njeri me tjetëre, vetëm duke u parë, edhe duke u përgudhelu, dhe me pasur kujdes, pa folur asë një fjalë dhe me respekt maksimum. Kështu që të dua, gjyshi, a je di, edhe gracia. Do të bëja shakamet, sepse ai pranonte shakara. Ai çfarëdo shakaje, sado e hidhur, sado e rëndisht ai do ta pranonte, do të qeshte. Do të hallaj me të gjitha këto që po e them. Mirë, po ju s'do t'ja kthenit? Do të hallesh atë. Koçua jam i sigurt që do të thosh boll luftar pajëse te prove. Un do t'i thoja Koço për masat që ke, për bagazhin që ke, mos u trego kaq modest. Dhimbje për të gjithë, por në të njëjtën kohë ne themi, Koçën e kemi pranë nesh. Është e dëshirueshme shumë që ta kemi, por Zoti shqyrë që janë regjistruar shumë punë të Koçës, interpretime të Koçës, filmat të Koçës, që populli i shef të ka për të pa dhe ka për të kujtu artistin e ma të mrekullueshëm Koçën e Volën. Mos na mbetë dhe neve pengë, ajde vërë një numër me neve sa të kemi debolesë, të lozi një të kemi një kujtim të vyrë me tyja. Lam të mirë, miku jon, Koço dhe Volën. Atë çfarë më ofrove misionin për realizimin e një telekomedie, unë pa tjetër që do t'ja mbri të limit dhe atë ditë shpirtërisht do t'a trokas një gotë me ty. Në qovë se më ka përqyrë shumë kërë Kosovës batë cukry,
Unë s'kam thënë njerë bacë, po prerët parë do të temë, bacë u kry. Dhe i thësha koqo me mungon shumë. Shkoj e tona, nuk desha të vinde një ditë, bile s'kam dhe nas një intervjis, nas një televizion, i kam shmangur, dhe ty t'kam shmangur dje par dje. Po me kje eshte e ke ekskluzive për topin, letë mbetet atje, nuk kam dashur të flasë për koqo në një ditë të tjilë për dhekës. Nuk kam dashur dhe nuk e desha kur të vinde kjo ditë që unë të flisja për koqo dhe më kajqë. Do t'u lë amanetin e të madhit, Skënderbe. Kudo dhe kurdo erë të jeni si grushti vetëm dhe të bashkuar, se vetëm kështu do bënet Shqipëria, bitemi. Ne prekëm një pjesë të vogël, sepse është pothuajse pa mundur për mbledhësh 50 vite karrierë dhe 75 vite jetë një artisti si Koqo De Vola. Një njeriu që nuk u ankua kur, që luftoi deri në fund me leucemin dhe koronavirusin, që iku nga zyra në spital për të mos u kthyer më kur. Koqo De Vola pati meritën që na bëri të qeshim në fillim të viteve të tranzicionit, të atyre viteve që shumë pak arsye kishte për të qeshur. Një duartërokitje të fundit për Koqo De Vola.